Bashkia Lezhë po bën një punë të mirë edhe në rikonstruksionin e asfaltimin e rrugëve rurale, duke ndërhyrë në të gjitha njësitë administrative. Me të ardhurat e saj, afërsisht në 3 vite, bashkë me ato që janë në proces, po shtrohen e rehabilitohen 100 km rrugë. Në njësinë administrative Blinisht, krahas shumë investimeve të tjera publike, bashkia me të ardhurat e saj ndërhyri për asfaltimin e rrugës që lidh qendrën e njësisë me shkollën e mesme dhe disa familje aty pranë. Zëvendës administratori njësis Pjetërgjini shprehet se ishte një rrugë të e të konsumuar, ku balta, gropa dhe uji janë zëvendësuar me asfaltimin e këti segmenti, që me par ishte problematik për nxënësit e shkollës dhe banorët e komunitetit. Kjo është rruga që ka bë bashkia e Lezhës, është investim i bashkisë Lezhës me të ardhurat e pushtetit vendorë. Është një rrugë e cila lidhë qendrën e fshatit Blinisht me shkollën e mesme dhe disa familje të tjera në afër shkollës mesme. Është një investim i cili ka është shumë i domosdoshëm për njësinë tonë, sepse rruga ka qenë të jetë amortizuar me investimin e bashkisë Lezhë. Tani rruga ka marrë formë tjetër dhe banorët janë shumë mirënjohës ndaj kryetarit të bashkisë Zotit Pierre Ndreu dhe falenderojnë shumë për këtë investim që ka bërë për komunitetin. Puna për rehabilitimin e rrugëve rurale nga Bashkia Lezhë vjen pa ndërprerje në të gjitha njësitë administrative, duke bërë realitet çdo premtim të dhënë në komunitet.